Radio Lindja. Terez me Selina Shi follow. Aty kemi shkollën shqipe, mësimin do të plotësues në gjuhën shqipe. Kemi grupin e vallave Shqiponja që me këtë grup jemi afirmu bagi shumë si shoqat. Natyrisht me ndihmën e koreografes Arta Drenica Megjoani. Jemi me fat që kemi këtë zojgush këtu. Po. Shoqata gjendet në Shi, domethënë në qendër, dikun në qendër Shis, është lehtë me gjet. Adresa po, shumë lehtë me gjet, adresa është Osvajen 11 në Shi. Facilitetet janë ato që i ka një shoqat, për shembull me dhoma. Kemi lokalin si lokal ku frekuentojmë për çdo të premte dhe të shtuna. Kemi 2 klasa që mbahet mësimi plotësues në gjuhën shqipe dhe kemi një klasë një dhomë tjetër të thatë ato që kemi mendu për njerëz nafetare. Normal, do me thonë i keni përfshi gjitha subjektet që janë atje për rreth. Mirë po, kur fol për Shi, aty lidhet edhe Østfoldi, një pjesë e Østfoldi, do me thonë, është nga Shis, është Osi, vinë ato tjera që lidhen aty. Ato derin mos është follo, mos e tutje është Østfold. Pastaj fillon të i bashkangjitet shoqatës Salzburg atje. Salzburgit, po. Edhe këtu vjen deri te Kolbotën, a? Deri Kolbotën. Kolbotën. Ka boll shqiptar. Ma më mendja që ka boll. Sa shqiptar jemi, gjitha rajonet këtë afër Oslës, nuk po bojmë diçka të madhe për veten tonë. Normal. Sidomos që tash që jemi afër 22.000 është numri që tregon nga UDI atje. Edhe normal që para shumë viteve ka pas, nëse folim para 20 viteve, për shembull para luftës, Kosovës atëre kanë qenë shumë më pak. Edhe normal që ka një deri në 2 shoqata, ndodh këtë ato sene, shumica e seneve në Oslo. Mirë, po tash jemi shpërndar shumë, edhe është shumë mirë që ka kaq shumë. Sepse njëri tjetrin e tërheqin, bashkë bisedojmë, bashkë punojmë edhe veç arritim diçka kështu. Mirë, faleminderit Enver, kënaqësi e madhe ta kemi edhe afrimin këtu, sepse është në kryesi. Afrimi, unë tregoj pak më vonë për afrimin se çka bën, se bën edhe do sene të mëdha, ka bërë për shembull ky është edhe nisi, edhe çpiksi i Radio Marimongës, nëse keni dëgjuar përpara në Net Radio, edhe ekziston sot deri atë ditë kur ka filluar afrimi punu me radio, internet për shembull Net Radio, shumë pak kanë ditë për Net Radio mirë, po sot ajo ekziston edhe fol kufshëm djemve se afrimi i bojnë to sene, edhe normal që i dozojnë, edhe tash ato në për Evropë dikun na tregon afrimi më vonë pak se si punon kjo punë. Mirë, po afrim, roli jot në shoqatën Tereza. Faleminderit për ftesën së parë. Roli jem shoqatën në Tereza jam arkatari i shoqatës. Gjithçka që lidhet me pagesa apo diçka me buxhetin e shoqatës, domethënë mirë mbaj vet, me ndihmën domethënë të kryesisë. Mirë më dhe me mirë mbajtjen domethënë të lokalit, sepse lokali mirë mbahet nga kryesia, domethënë s'ka pronar, domethënë lokali është i shoqatës vet. Edhe gjitha punë tjera, domethënë, që ekzistojnë për organizimin e festave, organizimin e shkollës, ndihmë mësuesit, domethënë. Domethënë, lokali mbahet sipas anëtarëve, pagesat anëtarëve. Jo, ju tregon, lokali mbahet do të thotë tash që prej marsit apo kemi marrë kryesia e shoqatës me disa anëtarë të ngushtë të kryesisë që ndromi për çdo javë, për një të premte shtunë ka dikush, të tjetrën e merr tjetri në mënyrë vullnetare, pa asnjë kompenzim. Domethënë argjimet kujdestarit këtë ato i bënin në mënyrë vullnetare edhe argjimet. Absolut. Antar për më bërë për shembull, a duhet me pagu? Vitin e parë kur e kemi themelu shoqatën, kemi pas antarësi. Edhe vitin e dytë deri dikun
Mandej kemi pasa pengesa kështu rreth organizimit, ka mbet pak ma anash. Do të thotë antarësia, se normal Ajo do të thonë është e rregullt, antarësia, pagun antarësime dhe pastaj me ato parë harxhimit e lokalit, pijeve edhe valltar, sidomos teshat e valltarëve, pak një honorar, për shembull me shku dikun me siguri ku shko me valltar duhet një minibus. Gjitha bën në mënyrë vullnetare me kontributin e prindërve. Ajo është mirë, që ajo për që ato jena dhe shqiptar. E kena ato në zemër. Mirë, unë kështu do të bëjmë një telefonat në Dramen, pastaj të kyshim edhe me ata drametet, bashkëbisedojmë për qëllimin e datave që i keni caktuar për festën e madhe. Deri atë dëgjojmë pak muzikë dhe shumë shpejt me Dramenin, me shi, edhe pastaj vazhdojmë bisedën. Shtënja flakën Përshëndetje Për ata që I kam këtë mi Sona brekin Jena shumë bi rollin deep Kër e dhezëm Si drita dhe vriti tri Po mega Kër kun s'ka ma mirë Ajo logat kur e preki Ta natë logat si me ron deti She sucking it Trubi se pashkin I'm fucking it Nuk dëm veç kesh she loving it Rrugës unë kishi se kishi Ish coming in There's no discussion it Shia ma sa nena Se duhe me livri për me gjitha Alja ma nal Ruja mos modela Shim bashkë qore kryba tu për ce për mas Ska dëshmi Ilëm raba me hapa tri Plodhi ban kër mrapa Zdi vesa I kopa tri Më pëlqen për ska dëshmi Damn I'm feeling like hug Edhe një Shtëlle edhe një Edhe do Këna du edhe do Ndërpresim këngën hip-hop të bukur me siguri se rinia që tash do të pse nali ku bash do ta shoj pak më vonë sepse vazhdojmë bisedën me musafirët në studio që I kemi këtu nga Shi, shoqata Nëna Terez dhe lidhemi drejt për drejt me Dramenin, me Linditën, ku I thojmë mama Lindita. Mirëmbrëma. Është kënaqësi pra që gjetët kohë të jeni sonte me ne, së bashku bashkëbisedojmë me kryesinë, me enverin dhe afrimin nga shoqata Nëna Terez Shi, ku janë këtu pranë me, edhe ti je nga Drameni atje, posa I keni përfunduar edhe ushtrimet. Akoma si kemi përfunduar, po bëm një pushim për juve. Faleminderit, respekt. Jemi duke ushtruar akoma, nga që kemi koncert në 2 dhjetor, prandaj. Bravo. Ne do të fillojmë me bisedën, pra së bashku do të bashkëbisedojmë këtu, fillojmë të pyesim ku ju do ta keni një festë, domethënë me 2 dhjetor, edhe ajo titullohet Dita Kulturore Shqiptare në Dramen. Cili është qëllimi I kësaj festës? Qëllimi është për të treguar, domethënë vlerat e kulturës shqiptare këtu në Dramen. Jemi një komunitet I madh shqiptarësh dhe krijimi I Koralbit e bëri të mundur domethënë festimin e kësaj dite. Jemi ne domethënë qëndrojmë më shumë pas kësaj dite. Mirë. Kulturore shqiptarëve. Mirë, shumë bukur, pra shumë bukur. Kjo a ka të bëj me ndonjë shoqatë kulturore që është në Dramen apo vetëm kori? Jo, vetëm kore, është gjithashtu kemi dhe frymësim këtu në Dramen, kemi gjithashtu dhe lobin që na mbështet, domethënë. Po, na mbështetën këtë në aktivitetin e 2 dhjetorit. Po mirë, shumë bukur, pra, po tash kjo aty do të ketë një program normal në atë ditë, përveç Kor Albit, a do të ketë edhe diçka tjetër? Po, programi domethënë është jakton në të tjerë që përveç Koralbit, domethënë përveç recitimet dhe kemi një të ftuar nga Prishtina, domethënë që janë artistë të mirësisë, shumë të domethënë shumë të shquar në Kosovë, si Agron Peni dhe banda e tij, domethënë që këndojnë domethënë me një kitarist tjetër, me një që bie tromave dhe violoncellisti. Dhe ky do të jetë një zhangër popullor apo
është i përcjellë, domethënë është popullor, domethënë etno, pak flamenco. Shumë bukur. Ka popullore është në thelb të. Shumë bukur. Dinë se keni dëgjuar, keni përcjellë të artist, po ka ndjerë disa albume, domethënë është i mirënjohur në Kosovë, në Prishtinë. Kam pasur fatin në të bashkëpunoj me Agronin, se kemi bashkë një album që quhet Ud, me këngë shqiptare. Po mirë, normal. Ne shpresojmë se ti së bashku me Korin do t'jesh edhe musafire në Radio Lindje, mirë po do t'a gjejmë ditën atë mërkurën, atë premten, ku do të bashkëbisedojmë dhe do të këndojmë normal këtu në studio. Mirë po, qëndronë në lidhje sepse pastaj do të bisedojmë prapë derisa e pyesën i shoqatën nga Shi, nëna Terez. Qëllimi i kësaj festës na tregon pak. Enveri. Po, faleminderit. Sigurisht, qëllimi i kësaj feste është kremtimi i ditës mallet 28 nëntor, ditës flamurit, edhe bashkimi i komunitetit shqiptar këtu në Follo. Ky është qëllimi kryesor i këtij manifestimi, që do të bëjmë me datën 1 dhjetor në Langhys. 1 dhjetor. Po. E dëgjove me siguri një dita se me 1 dhjetor në Shi mbahet edhe aty një event me shoqatën Tereza së bashku me gjithë stafin e tyre, ku ata në këtë festë, do të thonë, është pika qëndruese e flamurit kombëtar, festa kombëtare 28 nëntorit. A ka edhe kjo të bëj aty te ju diçka? Po kjo është lidhur sigurisht domethënë me kultura shqiptare, me kulturën tonë me shqiptarët, me festat tona, domethënë është po jo tamam 28 nëntorit që kanë ato shqiptarët domethënë në Shi. Ne kemi më të përgjithshme, më të edhe aq më tepër domethënë duke ftuar një artist kaq të shquar në nivel botëror, atëherë domethënë i vlerësojmë kulturën shqiptare në një nivel tjetër, në një tjetër këndvështrim. Do të thonë bëhet fjalë për ditën kulturore shqiptare në përgjithësi. Edhe aty normal që hyn edhe flamuri kombëtar. Nëndori po më shumë po sigurisht. Po sigurisht, domethënë të gjithë janë të programeve, edhe ballet popullore, edhe këngët që do këndojmë, domethënë kam thelb shqiptar, domethënë. Pavarësisht se nuk ka një ditë të veçantë. Po normal, ajo i takon, secili event ne kemi flamurin, do me thonë, ne gjithçka besojmë, po me flamurit i besojmë ma shumë ti. Aty do kemi edhe flamurin, me siguri. Bravo. Mirë, Lidita, kështu unë kisha pas dëshirë, a ka mundësi për shembull të na këndoni një sekvenca të shkurta, një diçka interesant nga Kori aty, me që se jeni duke ushtruar? Je gati për të dëgjuar tani? Po. Sigurisht. Kori gati? Tu po presim gjithë, po dëgjojnë dhe bisedën. Rirarara. Presak. A më dëgjon? Më dëgjon? Po. Ja. Rirarara, rirarara, rirarara,
Kjo ishte. Bile tiram shkurt, nga që... Shumë bukur me të vërtet ne ju aplaudojmë këtu në studio e me siguri se edhe gjithë ata dëgjuesit edhe shikuesit le të jetë kjo fillimi i korit, me siguri se prej... Dhe me shumë binë këndoj se pa të flasin. E dim, kur ta bëjmë në televizë, ta bëjmë duke kënduar. Ashtu shumë mirë. Kemi shumë fjalë duke kënduar dhe sa duke folur. Faleminderit. Unë ta lexoj këtu pra me datën 2 dhjetor në Dramen organizohet mbrëmje kulturore shqiptare, pjesëmarrës Kori Shqip, Kor Alp, artist Agron Peni, Shpresa Rengja, Lindita Otarshon, gjithçka përcjellet në patronazhin e shoqatës Frymësia. Adresa Union Sene, Grönland në Dramen. Dyert hapën prej orës 5. Kemi dhe solist nga vetë Kori, që janë shumë të mirë. Shumë bukur, e ato e me presim. Duet dhe solist. Atje, më fali, hymja do të ketë me pare apo pa pare? Se është me rëndësi për gjithë të adim. Hymja është pa pare, po kundrejt një kontributit prej 50 krona. Nga 50 krona, më për person, dhe qëka e tjo. Mirë. Për të ndimuar, dhe më thëmë, ka pasur të fond për aktivitetet tjera. Mirë, ne do të jemi atje të kju, do të jemi në shi, do të jemi në gjithë anët si staf i Radio Lindjes dhe do që përcelim dhe do të bëjmë edhe ne një live streaming prej gjitha këtyre eventeve pra që ndodhin në Norvegji. Është kënaqësia jonë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ju përshëndesim, vazhdoni pra ta bëni sa më mirë ushtrimet dhe me siguri se do të shihemi shumë shpejt për disa ditë. Faleminderit Radio Lindja. Faleminderit. Ja pra, kënaqësi e madhe, ne të bisedojmë drejt me Dramenin dhe vazhdojmë këtu me musafirë që kemi në studio. Falenderojmë shumë Korin Alb, a ju pëlqej? Shumë bukur. Shumë interesant, kemi valle, kemi kor, kemi jonë edhe shahirat i kena me qëtelia për shembull, kemi edhe rock grupin i ri, Troni, ish Ilirida për shembull. E kemi Fesnik Alishkën, me siguri e kemi e dini edhe kush është, ato e kemi, na thëmë është si Dani, jo, Dani ose Fesnik, se ka zonit mirë. E kemi pas Muzafir na ka knaqt për të mërkurën me bashkë me regjën, e kemi këndu me të vërtet kënaqësi. Shumë është mirë kur ka talenta në Norvegji këtu. Tash këta talenta duhet me dalë përpara. Se ka orë koha për shembull për që ato i kemi këto festa, po ma mërmenja, tash me siguri edhe ju e keni kuptu që ka orë koha që ti bojmë këto festa sa ma shumë pjesë ndryshme, që kitë vitun e vitit ti, vitin tjetër, shkojt aj tjetëri, edhe qashtu edhe ju për shembull shkoni me radhë. Na tregoni, a do të me një pjesë dhe dikun tjetër përveç se a ditë kur i keni të kjo festën? Pasi të mbarojmë atje, do me thonë me një dhjetor, jemi të ftuar edhe këtu në Oslo të shkolla Shqipe, do me thonë do të prezentojmë me 3 valle në grupin e valle Shqiponja. Ma mërmenja që do të ketë edhe disa recitime, po fëmijë do të këndojnë disa këngë. Shumë bukur, shumë normal. Ajo është, do me thonë, ajo është, ma mërmenja që quhet bashkëpunim. Bashkëpunimi, do me thonë, këtu, bashkëpunimi me Dramenin, Arendalin, tash, sidomos, kur ke musafir arta që ishte këtu tek ne së bashku me regjën, edhe pastaj ne morëm vesh që asajna plot oferta erdhen për Kristian Sandit, erdhen prej se kjo ka mungu. Ka qenë përpare ka pas grupi vallëve, pastaj normal të mitë rritën, pleqënor ma shumë, edhe mirë po prap filloj kjo rruga e vallëve, kështu që ma merr mendja që kjo ka me pas një sukses të madh me artën. Unë thash edhe baherët, ne jemi shumë me fat që artën e kemi në mesin tonë aty. Shumë me fat. Është edhe ajo ishte aq inspiruar për fëmijëve edhe për vetë ambientit shqiptar në Norvegji këtu që ma merr mendja që ka më jep edhe më shumë se që ka mendu për shembull me koreografinë e asaj. Se është profesional. Shumë profesional. Po më duket edhe ti më diçka e marr me valle. Ka pak. Unë e kom dëgju që diçka ke punu kur në Prishtinë poshtë. Jo, konkretisht me valle, Prishtinë nuk e marrë aty. A është dikush tjetër që e kom dëgju që prej Shqisë? Ndoshta ka mujt me kanë dikush tjetër. Një enver tjetër nështë? Në Fredrikstad. Dita që diçka është dikun njoni që u marrë me valle. E kime dëgju e amin atina mirë për dhaj, po më do këto ka em në enver.
nuk e di. Mirë. Do të njoftojmë edhe me ato. Po je që s'di unë me vallëzu mirë. Ato e di që di me vallëzu. Për ato e di. Mirë, po atë kontributin ti e bën ti edhe ajo është valli. Do të thonë normal, je aty edhe do të ketë risi edhe në verin do të kenë atë përfshim në vallën e fundit. Këto do ta kemi, pra le të jetë befasi. Le të jetë befasi, dëgjuesit shikuesit e presin atë ditë kur do të jemi ne atje, se do ta bëjmë edhe live streaming në mënyrë sa më të mirë që ata që s'munën më ardh, për shembull se kishën pas çef më ardh, kish pas mirë me sa më shumë më ardh, në vend ka, më më shikoj vend boll. Ka, deri dikun në salla është dikun për 250 veta, po na shqiptarët pak ja nuk vështove. Sa është problem, se kur nisën valle mundem edhe jashtë me dalë me lut. Aty me siguri ka pijet për shembull ato blen aty. Aty blen, po. Po, do të thonë nuk ka nevojë me sjell me marr me vetë. Ja. Do ketë pije, do ketë ushqim, nuk e di mezet ftofta, po ta nuk kemi normal me pagesa, po me që blen, po e po ajo mirë. Gjithë kjo pagesë që bëhet aty, edhe hymja që kemi kërku nga 150 korona, gjithë kjo bëhet për do të thonë pagesën e lokalit, konktarin që kemi të ftuar Fatmir Ademi apo Ademi, edhe shpenzimeve të tjera aty. Po do të thonë mirë bajqen e vetë shoqatës lokale. Absolutisht. Mirë, ky këngëtari vjen nga Kosova, po? Ky këngëtari më duket se është në Suedi, nuk e di mirë. Jeton dhe vepron në Suedi. Apo? Me grupin e vetë. Po mirë, ne qëndrojmë ende këtu, sepse tash do të lidhemi me një telefonat tjetër, do të lidhemi o me Kristian Sand o me Arendal. Tash të këshyrëm cili për meri pari, mirë po ti telefonojmë ata, litrin gati, sepse tash do të bashkëbisedojmë edhe me ata, edhe me juve, normal këtu masi jemi së bashku, të këshyrëm apo na krujnë ata na i kongë, si këta drameni tash, edhe në fund e kënori ju atë kongën. Ndena, apelojmë qashtu. Mirë, dëgjojmë pak muzikë edhe kthehemi, pastaj edhe bisedojmë së bashku me Arendalin ose dikon tjetër, tash të këshyrëm cili po na lën më i pari. Nuk e ardh, e unë prap të thesha, mas ti jom konë si e mërë, gabimi shakon, kur e kellon tjetërën ke arë më marë, e unë se disha, t'kom besu qdo fjallë që ma ke thonë, po ndryshem ka dalë, që të fil, ko tjetu sil, se kur po të shot tash po du me ikë. Jom të t'fil, ko t'jetu sil, se kur po t'shot tash po du me ikë. Ta shonet komik, ik, ta shonet komik, ik, ti me majt s'ke dit, ti me majt s'ke dit, ta shonet komik, ik, ta shonet komik, ik, ti me majt s'ke dit, ti me majt s'ke dit. Nëse menon që ti mund ke lën keq, shumë gabimje. Nëse menon që du edhe sot, qështë këndar dje, e di që mallit ka marrë amo prap, dikor ma nuk më shep, se kur ishim mas miri tim le, mos jom të t'fil, ko t'jetu sil, se kur po t'shota Radio Rilindja. Muzikë, yje, hëna, dhe kjo natë nuk mund tjetë t'il pa Radio Rilindja. Shpirti, ndjenja e pasioni ka vetëm një emër, Radio Rilindja. Vazhdoni të ndiqni frekuencat 107.7 FM. Kjo është Radio Rilindja.
Ndërpresim për pak shkezin dolin me violinistin e njohur në botë, domethënë një violinist me të vërtet me emër të madh, sepse në anën tjetër të telefonit e kemi njeriu pra i cili është pianist, edhe profesor, edhe muzikant, edhe gjitha ato në Kristiansand, Elvis Duro, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si kalon? Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Edhe ne jemi mirë këtu, jemi së bashku duke bashkëbiseduar me kryesin nga shoqata Shi, ku do ta kenë një event me datën 1 dhjetor, me rastin e ditës kombëtare, domethënë shqiptare, flamurit kombëtar. Të njëjtën kohë edhe ju atje do të keni diçka në Kristiansand. Mirë, po para se të shkojmë atje të na tregojmë se biografinë e njeriu e din mas miti vet. Kush është Elvis Duro? Faleminderit. Komplimente për emisionin, unë pak po e ndiqe tani dhe është me të vërtetë goxha informativ mbi aktivitetet e mbi shqiptarët, jo vetëm në Norvegji, po për mbar kulturën shqiptare. Unë jam nga Shqipëria, nga Tirana. Kam studiuar muzikë që i vogël dhe kam mbaruar fakultetin për kompozicion. Më pas kam punuar në fakultet për më shumë se 10 vite, ku kam dhënë lëndë të ndryshme që kanë të bëjnë me formimin profesional të një muzikanti. Jam marrë përveç mësimdhënies në fakultet dhe në aktivitetin tim personal që ka të bëjnë me prodhimin e muzikës dhe kryesisht në muzikën komerciale. Përveç kësaj kam punuar edhe në radio televizione, ku mund të them që jam marrë me projekte shumë të rëndësishme si festivali i muzikës moderne Mikrofoni Art, për 2 vjet kam qenë drejtor artistik dhe kam punuar edhe në Top Channel në emisione si Albanian Got Talent, The Voice e tjera. Kështu që aktiviteti im është goxha i gjerë në fushën e muzikës. Jam këtu në Kristiansand për të pas një eksperiencë më ndryshe nga ajo çfarë kam bërë në jetë, për të parë mundësira më të mëdha dhe për të parë hapësira për të shpalosur talentin tim dhe atë çfarë unë mbaj si muzikant për t'ia shprehur gjithë tjerëve që janë këtu, jo vetëm shqiptarë, por edhe norvegjezëve. Kam marrë si student fillimisht, por shpresoj që të përshtatem mjaft mirë dhe me shoqërinë jo vetëm shqiptare dhe të kontribuoj sa të pak për t'i dhënë gjyrimet që unë mendoj shoqërisë muzikë. Bravo Elvis, me të vërtet vetë emri tregon se Elvis nuk ka shumë, për shembull, që mund me pas emrin Elvis, sepse duhesh me qenë shumë talent i madh. Me pas emrin Elvis, sidomos ti pas ke shkuar rrugë të Elvis Presleyt gati. Kur i dëgjuan gjitha ato Voice edhe Mikrofoni Art, gjitha ato janë vetë me të vërtet shumë të mëdha. Po, nuk është po, realisht domethënë nuk mund të marrëm dot me famën e Elvis Presleyt, por se di mbatëm kanë ndjek emrin apo unë kam ndjek emrin, nuk e di. Domethënë si ka shkuar kjo jeta ime. Mirë, po them Elvis Presley shqiptar tash, Elvis Duro. Çka kemi bërë tash? E kemi në Elvis nuk kemi 5. Faleminderit. Ka bërë Elvisa fshati. Faleminderit që në studio. Inshallah ka Elvisa më shumë që ditoni. Po çajo është Elvis. Mirë Elvis, ne bashkëbiseduam pak, thash pak më herët me eventet nga që do të ndodhin këto ditëve, domethënë sidomos muajt nëntor dhe muajt dhjetor. Në Norvegji ne provojmë pra ta bëjmë atë shënimin e asaj datës të madhe të flamurit kombëtar dhe pastaj normal që datat nuk mund të bëjmë gjitha me 28, mirë, po dikush e bën para, dikush mas, ka eventet të sportit, eventet muzikore, eventet kulturore. Si do të jetë ky event në Kristiansand? Çfarë pasqyre ka kjo? Po, ky është një event ku në radhë parë promovon vlerat e kulturës dhe muzikës shqiptare. Duke qenë se këtu ka goxha shqiptar dhe madje kam gjetur dhe instrumentist mjaft talentuar shqiptar që po studiojnë aktualisht në universitet. Mund të përmend disa Redin, Aldon, Fationin, të Frimin dhe ka plot tjerë që janë shumë talentuar. Mendova që të
shpalosa sa do pak nga repertori I tyre muzikor dhe ti promovoja me një koncert. Përveç dëshirës për të promovuar, doja që kjo të ishte një datë speciale që ne kemi gjithë si shqiptarë dhe të ishte në festën tonë kombëtare të 28 nëntorit. Me qenë se duhet përshtatemi dhe me punët edhe strukturën se si e zhvillojnë jetën shqiptare këtu, është e mundshme që kjo të bëhet festa 28 nëntorit të shtunën në datë 24, si një lloj paraprirje e festave të mëvonshme që do jenë mas datës 28 e tjera me radhë që I kanë shoqatat shqiptare kryesisht që kanë vite që janë këtu në Norvegji. Mund të them që përveç qëllimit të këtyre të promovimit të kulturës edhe të qenies të bërjes së këtij eventi në festën tonë kombëtare është edhe promovimi I një zhurmë të re në bashkëpunimin midis etnive të ndryshme në qytetin e Kristiansandit. Duke parë që këtu ka shumë kultura dhe etni të ndryshme që bashkëjetojnë në bashkëpunim edhe me komunën, jam munduar që të ndërtoj këtë projekt dhe të jetë edhe në kontribut të multikulturalizmit në komunitetin e qytetit. Dhe pjesë e këtij koncerti do jenë edhe instrumentist norvegjez, si dhe instrumentist të tjerë, për shembull kam një pianiste nga Hong Kongu, e cila do luaj muzikë shqip, kam muzikantë shqiptarë që do luajnë muzikë shqip, po dhe muzikë norvegjeze. Dhe kam edhe muzikantë norvegjez si një këngëtare mjaft talentuar që kam gjetur në fakultet dhe ma kanë rekomanduar drejtuesit e fakultetit dhe do këndoj një arje shqip, një Adamanta Sejfurie, që është arje Çezades. Kështu që është një bashkëveprim emocional midis jo vetëm dy kombeve, por edhe më shumë. Është dhënia një mesazhi për solidaritet edhe për integrim për një të ardhme më të mirë të gjithë bashkë. Jo vetëm të dy apo të etnive. Përveç kësaj, në koncert prezantoj edhe për herë të parë në korin e fëmijëve që vinë nga kultura dhe etni të ndryshme, jo vetëm shqiptar. Kjo është risia me të vërtetë që është për të lançuar në këtë qytet dhe që po mbështetet edhe fort si ide nga komuna. Kështu që janë goxha arsye që ky koncert ka marrë këtë lloj peshe dhe shpresoj që të shkojmë mbar domethënë çdo gjë deri në fund. Po shumë bukur. Fëmijët do të këndojnë norvegjisht, anglisht apo shqip? Fëmijët do këndojnë këngën e vjetër shqiptare, Moje e bukur amore. Kjo është kënaqësi e madhe. Ne do të provojmë, ne do të jemi në pjesë ndryshme, domethënë në Norvegjisë si stafi Radio Lindjes, ku do ta bëjmë një live streaming, aty ku mundemi të arrijmë, do të provojmë edhe për Kristiansand, megjithëse është pak larg prej Oslos, do të provojmë të jemi sadopak dikush prej ne stafit, një përfaqësues atje dhe pastaj ta bëjmë edhe atje live streaming, pse jo? Sepse e takon komunitetit shqiptar kjo. Ta shohin më shumë. Me të vërtetë. Në këtë koncert unë dua të theksoj se është për të vlerësuar angazhimi I gjithë shoqatave organizatave kulturore shqiptare që ndodhen në këtë qytet. Në atë parë dua të vlerësoj angazhimin personal të zotit Daud Haxhaj, I cili më ka mbështetur personalisht dhe duke qenë dhe përfaqësues I lobit shqiptar Euroatlantik. Kështu që më ka mbështetur në këtë event duke më ofruar mundësi dhe kontakte të cilat do ishte e vështirë t'i bëja vetë. Unë kam 2-3 muaj që kam ardhur këtu në Norvegji dhe ndihma e tij ka qenë me të vërtetë shumë e madhe. Dua të theksoj dhe asistencën dhe ndihmën shumë të madhe të Faton Ahmetaj,
që është kryetari i shoqatës fetare në Christian Sand, dua të theksoj edhe ndihmën e gjithë komunitetit shqiptar, i cili është solidarizuar për të mbështetur këtë koncert, i cili nuk është vetëm për promovimin e muzikës, por është edhe për promovimin e traditave. Në koncertin do kem fëmijë të cilët do jenë të veshur me kostume tradicionale popullore. Do kem mbas koncertit një tavolinë me ushqime tradicionale si byrek, fli apo nuk e di se çfarë do fantazojnë gratë komunitetit. Konferenciere e koncertit është Anda Halilaj, e cila është mjaft e angazhuar në aktivitetet e lobit shqiptar dhe të shoqatës shqiptare Liria, si dhe dua të falenderoj zotin Bashkim Haxhonaj, i cili po mundohet që ta promovoj këtë event dhe të sjellë sa më shumë mbështetës dhe shikues në këtë koncert. Nuk pa falenderuar edhe gjithë miqtë e mi që i kam gjetur këtu në Christian Sand, Agrondaka dhe gjithë miqtë e tjerë shqiptar të cilët do vinë me mjaft dëshirë në të koncert, në ka përmëtuar që do vinë. Kështu që nuk e di, ju një të gjithë dhe që të vinë në të koncert. Faleminderit, Elvis, me të vërtet, kur tregove se ishe këtu vetëm 2-3 muaj dhe arriti të bën gjithë këto me grupin me fëmijëve, pastaj me i inkuadruar në një shoqat multikulturalizmi që e përmendë edhe pak më herët, për 3 muaj me arrit gjithë këto, çfarë komunikimi po bënte, çfarë gjuhë, keni gjuhë speciale apo? Nuk e di, vetëm sa po i them jam Elvisi, direkt më hapën dyrën. Po ato të thashun e ki jam Elvisi dhe pastaj ajo vetë shkon ajo, të japin dyrt edhe i se nuk ka as shumë talent që për 3 muaj me arrit gjitha këto edhe mu inkuadru, do me thonë në këtë këto rrethana muzikore, sidomos artistike, gjitha ato që i takojnë një njeriu sikur se ti. Po ajo është eksperienca juaj edhe talenti juaj, normal që e bën ato, se nuk i ki atë frikën për t'i bërë këto punë. Besoj që po, se nuk ka një filozofi të madhe, mjafton që të kesh iniciativën, guximin dhe konceptin për t'i bërë këto gjëra, domethënë që gjitha këto vinë nga eksperienca, kështu që kushdo shpresoj që në të ardhmen të ketë sa më shumë aktivitete, pse jo edhe nga shumë shqiptarë të tjerë të cilët kanë koncertet e duara. Në këtë koncert dua të theksoj që janë disa bluza të cilat i kam ideuar për të promovuar integrimin e shqiptarëve dhe brezave të tyre në vazhdimsi në Norvegji. Slogani i këtij koncerti është Albanian Spirit, Norwegian Mind. Kështu që është me të vërtetë diçka, nuk e di, duhet ta shihni që ta përjetojnë. Që ta përjetojnë idem është kështu që po mundon të godas me shumë ide dhe me shumë gjëra që kam domethënë në këtë koncert. Është ushqimi, është sigurisht promovimi i turizmit ku në skenë do jetë një video projektor dhe unë do tregoj pamjet më të bukura shqiptare dhe të viseve të Kosovës. Kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për agjencitë e ndryshme që të reklamojnë shërbimet e tyre. Po mirë, Elvis, ku do të mbahet kjo, në çfarë lokali, çfarë lokacioni? Kjo është në Folken Bibliotek, është në qendër të Christian Sandit, është biblioteka kryesore e qytetit dhe është një sallë e re që është bërë tani aty në katin e poshtëm e nëndeshëm. Mirë. Po kjo pak për ata që kanë dëshirë për atje në Christian Sand, Folke Bibliotek, pra në qendër, me siguri se më me që vetëm një Folke Bibliotek është, nuk jo në pas edhe shumë letë është me gjetë. Vetëm ajo është në datën 24 nëntor, i bie shtunë dhe ora 6 e mbrëmjes. Është vetëm një orë koncert
është muzikë klasike. Super. Me siguri se do t'jenë befazuar ata musafirët që janë jo shqiptarë, do të thonë që do t'jenë aty kur ta shohin përgatitjen e Elvisit edhe një shqiptari se çka mund të bëj. Kur e ka bërë voice-in edhe mikrofoni e artë, me siguri se kjo është diçka si lloj ushtrimi për ty. Shpresoj. Dua të theksoj edhe mbështetjen e sponsorëve që kam pasur këtu. Janë Sorbook, është kompania e cila mbështet studentat, është Universiteti i Agderit, është Komuna e Kristiansandit, është Banka Spire Shilling Bank, si dhe shoqatat e tjera shqiptare që thash është shoqata fetare që përfaqëson Faton Ahmetaj, është lobi shqiptar, si dhe komuniteti shqiptar në shoqatën Iliria. Po mirë. E bëra dhe qokën, e bëra dhe reklamën. Shumë mirë, për ato dhe kemi këtu në lidhje që ta promovosh edhe ta tregosh se çka do ndodh atje. Ne këtu kemi musafirët nga shoqata Shi, ku bashkëbisedojmë njëjtën kohë me gjithë eventet tjera, edhe këta i kemi musafirin Nikoçi këtu sonte në Radio Rilindje me stafin e tij, edhe ata të përshëndesin këtu, edhe Mveri edhe afrimi janë këtu me ne, të përshëndesin edhe me siguri se duhet ta bësh një xhiro pastaj me atë grupin e fëmijëve ose me grupin tjetër që e ki multikulturalizmit, ta të vish të na vizitosh neve në këto shoqata, sigurisht në Shi tek Nëna Terezë ose tek shoqata Rilindja në Oslo, edhe ta bëjmë një event së bashku pra me punën tënde që e ki, pse jo? Me kënaqësi shumë të madhe. Ky ishte qëllimi, që kemi një produkt për t'u krenuar në fundit, sepse nuk është se mendoj që është pak demodej që të flasim gjithmonë për veten me flamura shqiptare, duke treguar se ne jemi shqiptar. Gjithë i njohin tashmë shqiptarët, i dim vlerat e tyre, e dim potencialin që kanë, dhe qëllimi im është që tani të tregoj një vizion pak më larg që ta kenë shqiptarët, integrimin përmes ndikimit të vlerave reale dhe konkrete në komunitet. Kjo besoj do jetë një standard vlerësimi më i lartë për shqiptarët. Nuk është vetëm sepse po ta mendosh që të bësh aktivitete vetëm duke pas flamura shqiptar, mendoj që do ishte një veçimi shqiptarëve gjithmonë në komunitet. Aktivitetet e tilla janë, por duke shtuar edhe idetë e tjera për integrimin e shqiptarëve në komunitet, besoj që shqiptarët do jenë më të vlerësuar në Norvegji dhe më gjërë. Do jenë një shembull për të ndjekur edhe nga shqiptarët në shtetet e tjera. Normal, bro. Mirë, Elvis, ne të falenderojmë shumë, të vërtet, edhe ju urojmë suksese. Do të provojmë të jemi atje, dikush prej ne, dhe për ndryshe do të kemi informata se si ka kaluar ditë madhështore juaja. Jemi fresh, nisë dini. Falenderit shumë, falenderit, suksese. Gjithë mirë. Ja përdëgjuam Elvis Duro nga Tirana, përdryshe student në Universitetin e Agder në Kristiansand, për 3 muaj, gjitha këto mi pregatit, edhe normal ka ardhur aty edhe i ka inspiru, dhe me thonë njerëzit se ka njerëz që jetojnë që 30 vite atje, edhe kam bërë një lloj eventi pak ma special se ato evente që kanë qenë përbara për shembull. Mirë, po si ju duk juve Elvisi për shembull, edhe ky koncepti e Elvisit? Shumë mirë. Pak ma ndryshe që tha, për shembull, pak ma multikultural me muzikë klasike. Ideja e ti më rëndësishme ishte te promovimi i vlerave kulturës shqiptare. Kjo është shumë e madhe. Këtu duhet i tërë komunitetet që jeton atje të bashkohen edhe të promovojnë në qytetin e Kristiansandit, për shembull, kulturën tonë shqiptare. Atë do ta bëjmë edhe në këtu. Duhet, normal, ai e tregoi mirë, thas që ushqimin do ta sjellin atje, do ta përgatitin gjithë familjarët atje, edhe do të këndojnë kori fëmijëve shqip,
Pasta do të lozin piano, melodi shqip, edhe ajo vajza nga Korea, ajo njona që ishte aty, edhe ai norvegjezi, veç për nisim me promovu identitetin ton, pak më ndryshe se deri tash që kemi pas një farvule jo të mirë deri tash. Tash kemi nis veç mu zhvillu më ndryshe, me tregu diçka më shumë. Kemi filluar me kuptu më mirë, do të thotë, mundësinë e promovimit kulturës sonë shqiptare. Jo veç si individ, sepse si individ kemi edhe këtu në Oslo, Norvegji, komplet Norvegjin që janë të ngritur, kanë arrit diçka. Po ne si komunitet, çfarë? Ajo është me rëndësime, po. Ajo është shumë e rëndësime. Individi si individ vetë, për shembull, individ që kanë arrit doktor, në diçka. Ne për doktoratura, ne për sigurisht, ama ne si komunitet e përgjithshëm që dalim dhe t'ju tregojmë norvegjezëve këtu në Oslo, për shembull. Ne jemi ata, jo vetëm me flamurin kombëtar si Ceku Elvisi. Do të thonë, ka vlera shumë historik, ne kena histori të lashtë, do të thonë me mija vjet ka shumë u tregu, ka shumë sene po shihet edhe turizmi që është zhvilluar shumë, për shembull kur vinë në Bregdetin shqiptar prej këtë vendeve të botës, sidomos për Skandinavisë, ndryshe pe kuptojnë tash. Pe shohin që ka diçka më shumë, edhe ka diçka më interesante. Populli më i lashtë në botë. Shumë fjale mirë, populli më i lashtë në botë. Edhe vetë emni i shoqatës juve tregohet aty. Kultura më e lashtë në botë. Ne nuk arrim me tregu këtu. Veç edhe ka edhe individa që mundën me tregu shumë, me bo qaq shumë punë, për shembull, që këtë bota me njohët edhe me marrë çmimin Nobel. Vetë nona e madhe që keni edhe emrin ju shoqatës. Si individ ka dalë unis pa kur gjë ku një ndi. Sot s'ma me menja që i gjenë këto njerëz, për shembull, që mund me bo këtë mënyrë këtë dobit madhe, për shembull, për njerëzimin. Mi, po ajo e ka bo, ka dal dole, edhe e tash në më menja që duhet ma shumë me punu edhe në atë drejtim. Mos i u zhvillu tash edhe ekziston shoqata me tregu hala ato vlerat e asajna. Pse ajo e ka bo ato, për shembull? Pse? Është shumë interesant, se ka shumë Nona Tereza që në trupin tonë, dhe të nona tonë, të motra tonë, nuk është një, po janë shumë, po qasë janë. Po tash veç duhet kapaciteti edhe mundësia që mu tregu ajo, që ajo është ajo vlera e kulturës që e tregoj Elvisi. Mundësinë do të mjedham, ne kur bashkohemi gjithë bashkë japim mundësinë dikuj me shku kaq larg. Po mirë, besoj që po kaloj mirë, ju penini vjetën mirë. Shumë bukur. Kështu që do të lidhemi pastaj me një vend tjetër. Na pret një tjetër telefonat atje, dëgjojmë pak muzikë dhe kthehemi pastaj edhe bashkëbisedojmë me njëri tjetër, një event tjetër. Ta marrim telefon deri sa dëgjojmë shiu, se këto ditë ka rrosh shumë shi, edhe Lita Pes normal që e thot ato këngën e shiut, ta dëgjojmë se tash unohet shiu, tash na dëgjojmë këngën. Çfarë është më interesante? Radio Rilindia.